Ja, për sa të vazhdojmë të bëjmë një gatim 3, I cili është pancake, është në anglisht, por shqip thirrët petulla. Po ne do e bëjmë amëlsina që kështu se të përdorim luleshtrydhe, manathera, edhe do bëjmë bajame, por këto bajamet janë coptume, kështu që mund të coptohen vetëm këto I kam përgatitur. Kështu se do vazhdojmë më sipër, do vazhdojmë vezët, të qesim dy vezë, dy kravezë. Mas poi gjithmonë do I përzim vezën fillim, kështu si do pusim vezën. Edhe do I përzim. Dhe pastaj, do qesim qumësht. Gjithmonë e përzim vezën me gjithë qumësht bash. Edhe në fund fare do I qesim edhe pak sheqer për arsye me bota më ket. Edhe I qesim një dy lugë sheqer jo më. Kështu si qesim dy lugë sheqer, edhe përzim prap tjerësa sheqer shkrinjen. Kështu si më stri e sheqer I mrena. Edhe e hedhim gjithë qumësht I mrena. Edhe gjithmonë do përzim që mes tisim baca për arsye se nuk dele mirë, shtu si do përzim avash, shumë avash, dhe erë që këtë je përfundume. Sot, e cila është për amëlsina, sot, kja përdojë sot buke për shumë gjona, dhe qisim në fund, Po jo shumë vichu pat, sot, edhe kje kam baru të një. Po të që do përzim prap, dhe jena që do lymë, ti ganim, vish për voj, vish do lymë, nuk do I qisim vaj, po kjo është vajolini, se nuk ka nevoj kje për që qitë vaj kje. Si se shini, tani që ja bon, tani është bon perfect, kja nuk do shumë kje dënë maksimumit 2 minuta edhe me rotlu. Nuk do shumë, edhe do mojmë një nga këto që rotluen, të sa shumë e mjekje për me të rotlu këtë. Yes, që shenja nice, shumë e bukur, tani ka morë fantastik. Tani kemi maru, po thuje që kemi maru petle, thuje që arët gati, por do I qisim një krem, cëllë A shumë mirë kjo. Edhe dhe qesim luleshtrydhe edhe bajame. Po këto bajame ti kemi po thuje që janë coptume, këto janë gati po thuje që. Edhe dhe qesim manathera. Këta është do vazhdojmë me një krem. Edhe do I qesim bajame, këto janë të cuptura. Po ashtu. Edhe luleshtrydhe, po këto I kam cuptu po thuaj që janë gati edhe këto. Edhe do I qesim pak banane po ashtu. Fora, dhe qesim pak manathera. Që tani është gati. Pjatën tjetër, po të njëjtën gjak, është petulla, por këtë e bëjmë me mjaltë. Parën e bëjmë me një krem, po këtë do bëjmë me mjaltë. Kështu si. Vish.
poshtë të hidhim bajame. Qësë në kërë. Bajame t'je shumë mirë, këtë ka një shirë shumë mirë me këtë. Edhe po thuje që mërë edhe kjo. Ja, gati për ty tani.